Zoni turistik në Vlorë natyrisht ka nisur. Njerëzit preferojnë jo vetëm plazhin, bregdetin, por natyrisht edhe jetën e natës. Fishek zjar, muzikë ritmike, kërcimtare profesioniste dhe këngëtarët më të dashur të publikut. Kjo është atmosfera shpërthyse që u ofrohet të rinjve që kanë zgjedhur Vlorën për pushimet e tyre, të cilët mbushën në fundjavë një nga diskotekat më të reja të qytetit. Larg zonës së banuar, organizatorët e këtij klubi në Zvërnec shprehen optimist për punën në sezonin që ka pak që ka nisur. Kjo është një risi për qytetin e Vlorës, sepse është një vend pak larg nga qyteti. Besoj se nuk do kemi probleme, jo erdhi policia, jo nuk erdhi policia. Në anë tjetër, rinia e shijoj pa mas shfaqen e dy këngëtarve hit, Nora Estrethi dhe Ledri Vula. Ho, hey, ho, hey, ho, hey! Fantastike. Okej. Okay. Çe. O shumë bukur ka marrë nga gjë çe shumë bukur. Je me ana të shumë super edhe shumë të qeshur edhe sa më shumë entuziazëm në këtë moment. Është rafaqje ne vim tonë këtu, meqenëse është hapja dhe shumë bukur. Është ambienti këndshëm, është një risi për qytetin e Vlorës dhe më pëlqen. Është një risi vërtet që rishtojmë në qytetin tonë. Është shumë bukur, shumë bukur. Me sa duket, Vlora nuk është vetëm diell dhe detë, por është më shumë se kaq gjatë pushimeve verore. Në Vlorë, jeta e natës nuk ndalet.